Pas 30 vjetësh në pushtet, partia e Milo Gjukanovic do tjetë në opozit. Partia e drituar nga Dritana Bazovic mori 4 mandate, duke u bërë vendimtare për qeverinere. Ashtu si kurse para zgjedhjeve, Abazovic ka vendosur të formoj koalicionin qeverisës me partit opozitare. Udhëheqësit e koalicioneve opozitare në Maltëzi kanë bërë të ditur pas një takimi mes tyre, se kanë rënë dakord për parimet mbi të cilat do të punoj qeveria e ardhshme. Takimi u zhvillua mes koalicioneve opozitare për ardhmërinë e Malit të Zi, Paqja Shkombyn dhe Eziza në të Bardhë që drejtohen nga politikanët Zdravko Krivokapic, Aleksa Beçic dhe Dritana Bazovic, të cilët fituan shumicën në parlamentin malazez. Sipas opozitës, parimi i parë për të cilin është rënë dakord është se qeveria e re demokratike do të zbatojë me përgjegjësi të gjitha detyrimet ndërkombëtare. Së dyti, qeveria e re do të zbatojë të gjitha reformat e nevojshme në mënyrë që Mali i Zi të antarësohet në Bashkimin Evropian sa më shpejt të jetë e mundur. Së treti, qeveria e re do të jetë e përbërë prej ekspertëve, pavarësisht nga përkatësia e tyre politike, fetare, kombëtare e të tjera. Qeveria e re do të angazhohet plotësisht në respektimin e kushtetutës dhe zbatimin e ligjit, përmes rishikimit të gjitha ligjeve dhe akteve nënligjore diskriminuese, përfshirë ligjin për liritë fetare, thuhet në deklaratë. Sipas rezultateve paraprake të publikuara nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, tre koalicionet e opozitës fituan më shumë se gjysmën e vendeve në përbërjen e ardhshme të parlamentit të Malit të Zi. Nga 81 vende, Partia Demokratike e Socialistëve, drejtuar nga Milo Gjukanovic, fitoi 40 vende me partitë pakicave dhe partnerët tradicional, ndërsa tre partitë opozitës fituan 41 vende. Në Podgoricë të hënën në mbrëmje pati përleshje mes mbështetësve të qeverisë dhe opozitës, të cilët festonin fitore në zgjedhje. Policia reagoi për të penguar konfrontimet e mëtejshme. Në vend ngjarje u pan edhe autoambulanca, por nuk është bërë ende e ditur për të lënduar. Pas incidenteve, udhëheqësi i koalicionit opozitar për ardhmërinë e Malit të Zi u bëri thirrje mbështetësve që të festojnë në shtëpi. Partia Demokratike e Socialistëve tha se mbështetësit e opozitës në disa qytete të Malit të Zi kanë organizuar tubime, gjatë të cilave qytetarët janë provokuar në mënyrë agresive me parulla nacionaliste.